Si të fitosh ekstra internet falas. Sa më shumë shok fton, aq më shumë giga fiton. Në fillim shko në App Store ose Play Store. Shkarko aplikacionin 99 eSIM dhe shko tek profil. Kliko tek login, shko tek sign up, këtu plotësoj të gjitha. Vendos emër mbiemër, numrin e telefonit, emailin, passwordin dhe tek referral code mund të vendosësh kodin Sajani. Kliko regjistrohu dhe pastaj hap emailin. Verifikoje llogarin dhe tani logohu në aplikacion. Në balancën tënde do të shtohen automatikisht 2 euro. Edhe ai që të referon ty i shtohen 2 euro. Do me thonë të dy fitoni. Për të përfituar kodin e referalit, duhet të blesh një paket. Tek trending janë të gjitha paketat në ofertë. Tek store mund të blesh një paket lokale, rajonale ose globale. Unë po blej paketën në Europë 1 giga për 7 ditë. Tek opsioni 99 SIM Cash, ti mund të përdorësh kreditin që ke në llogari. Kështu që vendose kodin e referalit. Unë po zgjedh 1.99 euro dhe pjesën tjetër do e paguaj me kartën e bankës. Për të aktivizuar eSIM-in, shko tek eSIM, shkarko QR kodin dhe pastaj tek profili How to install, do të gjesh të gjithë informacionin për të aktivizuar. Shkarkoje tani 99 eSIM dhe fto sa më shumë shokë.